Kreu i Autoritetit të Medias Audiovizive, Gentian Sala, paralajmëron se procesi i digitalizimit do të nisë në muajin prill, por nuk ka një datë kur ky proces mund të mbyllet. Kështu deklaroi Kreu Jamas gjatë prezantimit të raportit vjetor të 2015-s në Komisionin e Medias. Sipas tij, i vetmi çelës që garanton këtë proces është operatori publik. Kur përfundon procesi i digitalizimit, duke qenë se nuk jemi përmbajtur afatit të përcaktuar në qershorin e vitit kaluar, ama nuk ka mundur të marrë vendimet e duhura. Ky çelësi i procesit digitalizimit është operatori publik. Fillon në muajin prill të këtij viti, kjo në bazë të angazhimit të marrë nga operatori publik. Eksperienca ka treguar që kanë dalë me 10 halka që kanë bërë të pamundur këtë proces. Për aplikimin e medjave për licencën kombëtare sipas Beauty Contest, Sala tha se operatorët përkatës televiziv kanë ndjekur procedurën gjyqësore për këtë çështje. Kanë fituar në shkallë parë. Në momentin që flasim nuk ka asnjë operator licencuar kombëtar. Kreu i AMAS tha se mungesa e kuorumit në mbledhjen e bordit të AMAS ka sjell pamundësi në dhënien e licencave. Rezultati i cilit ka qenë pamundësi në vendimarrjen ku kërkohet shumica e cilësuar, mos respektim i afateve të strategjisë kombëtare, pamundësi e realizimit proceseve ku kërkohet funksionimi plot i AMAS referuar kryesisht procesit të digitalizimit, rekrutim i këshillit të ankesave, pa mundësi në dhënien e licencave të shoqëruar kjo me kostot larta financiare të autoritetit. Përsa i përket piraterisë, Gentian Sala tha se ky institucion ka ndjekur politikën e komunikimeve të vazhdueshme me subjektet, ndërsa më pak inspektime, të cilat janë fokusuar kryesisht në zonat urbane dhe jo rurale. Kreu i AMAS bëri të ditur gjithashtu se aktualisht ky institucion është në fazën e negocimit për marrëveshjen me TVSH-n, ndërsa tha se së shpejti pritet të miratohen tarifat për operatorët lokalë.